Më ka ngacmu pak dhe besoj dhe ne kemi mungesa tona. Dikush që e shikon profetin apo Kur'anin si gjëra njerëzore, me drejtën e vet, pa e kuptuar dhe pa e studiuar. Dhe kam frikë se i pjesë e muslimanëve po t'i pyesësh, pra tjetri person që nuk e beson profetin Muhammed. Dhe i thotë që është profet apo s'është? Ti do i thuash po. Ai të pyet pse? Ti nuk mund t'i thuash dot se kshu e kam dëgjuar për xhuma. As nuk mund t'i thuash dot sepse jam me origjinë musliman. Ti këtu duhet shpërthesh me argumente qoftë dhe pak po sakta. Dhe profeti Muhammed alayhis salam, përgjigja parë, kush është? Është profeti i cili u argumentua pa lindaj nga shpalet e mëparshme, të qarta, drejt për drejta që treguan për cilësitë dhe pamjen e tij. Argumentet për të janë që nga çasti kur lindi nga Emineja, format si erdhën argumentet dhe deri në moshën 40 vjeçare pa jartë profecia. Do gjesh argumente plot. Argumentet e tij të jashtëzakonshme të pafund me urtësi, pafund janë nga mosha 40 që erdhi profecia deri 63 që i dha shpirtin të madhit Zoti qofshin fal. Dhe argumente pastaj se edhe koha është e gjatë, 1436 vjet argumentet atyre që ai i tha dhe u vërtetuan. Dhe pasusit e mëdhej që erdhën mbas tij treguan që ai ishte i vërtet. Kjo është përgjigje shkurtër, përgjigje pak më e holl, më finesë se varet cilin do kesh përball. Është tjetër duke i fol një student studentit, don një gjuhë tjetër. Është tjetër një koleg në punë atij që kanë punë. Është tjetër të bën rasti me një që është profesor. Prandaj sipas njeriu që ke përball duhet i japësh argumentet që meritojnë. Sipas mundësisë. Unë do them vetëm një fragment sot, se kemi thënë që hutbet i kemi të shkurtra, dhe unë do t'i përmbledh këto hutbe në këto raste me lejen e Zotit, sa të jetë moti i nxehtë në formën e historive, sepse dhe merret kuptimi dhe kozjatja nuk është e madhe. Profeti Muhammed alayhis salam vitin e 7 kur ishte në Medinë, mbasi konsolidoi Medinën dhe besimtarët arritën nivel të lartë besimit, amanetin hyjnor duke qenë profet për gjithë botën i dërgoi letra gjithë prizëve të botës dhe njërit prej tyre që i dërgoi ishte Herakliu, i madhi i Romës, të Bizantit asaj kohe. Dhe fton atë të besojnë Islam dhe i tha drejt për drejtë nga Muhamedi i dërguar i Zotit ke i madhi i Romakëve apo i Bizantëve Herakliu. Të them që të bëhesh musliman. Dhe pastaj ta ftosh dhe popullin tënd. Nëse besoni, shpërblimin e keni dy fish, ishin kristian. Nëse mohon ti e merr mëkatin dy fish se humbe dhe popullin tënd. Drejt kaq, drejt për drejtë dhe pastaj i dha edhe ajetin e Kuranit që flet për ehlil kitabot, për atyre që i ka librin përvara. E mori dhe e lexoi. Ç'bën njeriu mendshëm që ti i shikon disa shqiptarët që nxitohen, s'është profet, Kurani s'është libër i Zotit, po mirë, a e studiove ijer, a e perceptove, a pyte, a analizove, pse ju ngjinaf? Herakliu ishte mbret i madh, ishte edukuar që ndjep. Gjithë filozofët, gjithë shkencëtarët asaj kohe e edukonin fëmijën atij që do t'u bënte mbret, pra fëmijën e mbretit, dhe kishte dituri dhe vizion dhe zgjuarsi. E lexoi letrën dhe thashë të thjesht. Këtë duhet bëj çdo kush në fakt. Është e thjesht që unë ta marrë vesh, a është profet apo jo, se profecia nuk është diçka që erdhi vetëm Muhamedi dhe s'kishte të tjerë. Profet kishin ardhë nga Nuhu, Noe, deri ke Isaja apo Jezusi. Kështu që duke qenë kristian, këy kishte të qartë në librat e shenjtë që janë përdorë profetët dhe tha, për ta kuptuar çfarë, i ballafaqoi me profetët e tjerë. Dhe i tha atyre komandantit ushtrisë, dil tha dhe shiko, të mngjesh disa njerëz që kanë ardhur nga Arabia, nga vendi që më ka dërguar letrën Muhamedi. Kështu i tha. Njeriu mendshëm don ta studioj, ta shikoj diçka që i vjen. Dhe gjetën cilin desh i madh i Zot, kundërshtarin më të rreft profetit të Mekës e Busufianin, kryekomandantin dhe atë që ishte armiku më i madh i profetit në atë kohë që ishte në Medinë. Ky ishte i pari i Mekës, armiqësi të madhe kishte me profetin që ishte në Medinë. Dhe disa nga arabët që kishin ardhur për tregti. Dhe ja sollën, i tha, "Kush jeni?" I thanë, nga me ka jemi ka i që të ka dërgu letrën. Kush është i pari ju? I thanë, ato e Busufjani. U mbate si i pari Mekës. Tha, si i keti raportet ma të? Shikoj e njëri u zgjuar. Tha, nuk i kam njëra armi që jemi. Tha, dil para ti. Dhe Busufjani doli para. I tha, këtyre që janë braba. Po fjalë mbreti që më qofë se gabon t'ikën koka.
I tha atyre, më qovë se këmë gënjem, për atë që do të apysë, ju përgënjështrojni, ose do dënojni të gjithë. Edhe u shtangën ato. Dhe Ebu Sufjani zguzoj me gënjy. Tani, do analizote, dhe të faktën këtën e kemi borç, do të dëgjoj mirë, se e parë në shërben neve, se si mund gjendë që ashtë për vetë Muhammed Ali Salam, apo jo, për ato që janë jashtë. Për ti mësu dhe për ti rënjosë më shumë, shikojni. Doli Ebu Sufjani dhe i tha, ky që pretendoj që është profet, nga çfarë fisi dhe familje ka ardhë? Ebu Sufjani i tha, nga fisi dhe familje më nderume. Tha një. Tha, ky po thot që jam profet, atje të kju të karabët, Meken, Medine, ka të qytetet që i keni, për para këti që thot jam profet, a është mod ke ju që dalin her pas herë, thot njemi profet? Jo, thot asnjë, thot ky ishte i pari. Tha dy. Tha, baba i këti, pra Muhamedit, dhe gjyshi këti, a kanë qenë mbretër dhe me pushtet? I tha, jo, kanë qenë thjesht, po të nderu më fisin e vetë. Atëherë tre, shikoj si analizon dhe çdo pyetje nga këto ka një thelb për të vërtetuar është profeti Muhammed Ali Selam profet apo jo? Mos dëgjo sot këto që s'din asgjë, që nëzitohen, që kanë knajsi me dalë në televizor. Po flasim njerës theluar, njerës e që ndjep e cin më arsim. I tha tjetërën, tha, a ka gënjy në jërë njët në vetë? Pra, qarë moshi erdi profecia 20 vjeç. Nga i vogël deri 40 vjeç, ka qenë gënjeshtar? Tha Ebu Sufjani, as njerës ka gënjy. I tha njerëzit që e ndjekin, janë të varfër apo të pasur? Tha, më të varfrit. Tha, po. Tha, po të them pasusit që shkojnë në basti, paksohen apo zmadhohen? Tha, zmadhohen dhe shtohen. Prap kjo ishte thelb. I pyetja më e tjetër që ne e ndjejmë gjithë secili prej nesh. Tha, kur bëhen besimtar pasusit e tij, largohet në një nga besimi duke u rry atë që pranoi? Tha, i kur. Largohesh nga Islami duke u rry se s'ka shiu, sepse nuk është i natyrshëm? Tha, kur nuk ka ndodh. Asnjëherë. Tha, çfarë raportesh keni pas me të? I tha, jemi në luftë aktualisht. Në luftë tha jeni po. A ju ka mashtruar ndonjëherë? Qofë se njëriu ka i kohë që duhet mashtroj është lufta. Se shkon situata, aq kritike sa luhet me jetën dhe kush e ka në gen me mashtru, mashtro edhe në paqe, po në luft mashtro shumë fish. Tha, ju ka mashtru në jërë, tha, kur nuk mashtro. Tha, qëfar ju urdhron atëherë? Qëfar ju urdhron këj njëri? Tha, na urdhron të adhurojmë Zotin një dhe një të vetëm, pa ortak edhe pa shok. Dhe na thot, faljuni ati dhe falenderojni atë. Mbajni lidhje të farefisnore, jini të moral që m'jepeni zeqatin dhe silluni mirë me njerëzit. Mendoj Herakliu i madh. Tha, a i di pse t'i bëra këto pyetje? Ebu Sufjani ishte aty, ja kështë marrë mendjen, armisia dhe urrejtja, nuk e kështë analizua si e profetit se do ishte bërë musliman me kohë për para. U do të ta dëgjote nga Herakliu. Tha, a i di pse të pyta, këto pyte që ti bëra. Tha, dëgjo, të kuptosh. Tha, të thash nga qëfar fisi dhe familje vjen dhe mëthe vjen nga familje dhe fisi mirë, se nuk ka ardha si profet më përpara, vetëse nga familja më nderume dhe nga fisi më nderume. Të thash që është mod të kju që dalin her pas her njerës që pretendojnë profetsin, se po të ishte mod, ndoshta edhe kju do ndishtë ato tjere të përpara. Mëthe jo, dhe kjo më shton, tha, forcën dhe besimin që ai është profet. Tha, të pyta që babaj ose gjyshi, a ka pretendu, apo a ka qenë me pushtet dhe ka pretendu pushtet, the jo, se më qofë se babaj ose gjyshi do pretendojshin dhe ishin me pushtet për para ti, do kërkon të pushtetin e babaj dhe gjyshit. Tha, të thash, shikoje, a ka gënyu deri sa jerdi, deri sa pretendoj që është profet, më thatë jo, si mundet i njeri mos këtë gënyu në raport me njerëzit, vi i konë moshë 20 vjeqare që pishit njeri u dhe të gënyej në raport me Zotin. Zbon vaki. Skur nuk ndodh. Tha, të pyta, kush e ndjekin, varfrit apo të pasurit? Më thejt varfrit, kshu ka qenë me gjithë profetët e Zotit, njerëzit e varfrit janë më të sinqerë për ta pranu Islamin dhe fenë fillim. Se të pasurit bëjmë pragmatizmi që a kana i lek kjo puna apo s'ka. Drejt. Tha, më shofë se e kam pranu të varfrit, kshu ka qenë gjithmonë me profetët, njerëzit fillim që kanë hyjt, janë më të sinqerë dhe më të patprek nga dynjaja, janë ato që janë të varfër. Tha, të bëra i pyetjet madhe, njerëzit që e pranojnë këte fej me dëshirë, a largohen duke u rry atë,
vla dhe motër e nderuar që jenë gjamit begatofti madhi Zot. Qofse feja islame nuk do t'ishte e natyrshme, Zot ishte prej Zotit që na krijoi, nuk do t'ishte e bukur dhe e pastër dhe e këndshme. Do t'a mbani njerëzit 2 muaj, 6 muaj, 1 vit e do t'ju bote e mërzitshme ajo. Vetëm feja e të madhërishmit që zbriti Kur'anin dhe Islamin dhe krijoi njeriu, i rakordoi këto dyja, që feja e vërtet kur vjen zemrën e sinqert, ajo ngele përjetshme. Tham qof se njerëzit që e pasojnë nuk largohen nga besimi, ky është besimi i vërtet që po u rrënjos në zemër, nuk largohet më. Mundet për nëj pasion, për nëj epsh të qasit ti të frenohesh, po kur ta urresh atë? Sa ajo që është e bukur, dhe ajo që është e mirë, dhe ajo që është e këndshme, dhe ajo që është e pastër, nuk mund të rrehet, ajo gjithmonë dashurohet. Prandaj të pyeta tha për këtë. Tha, jeni në kohë luftë, edhe unë të pyeta, a ju ka mashtruar ndonjëherë? Më the jo, asnjëherë në jetën e tyre s'kan mashtruar profetët. Turbash për musliman sot që gjen musliman mashtrues. I thot vetes musliman që ndjek profetin Muhammed, gjithë jetën s'ka mashtruar herë. Gjithë jetën s'ka gënyu herë, edhe përpara se të bënte profet, jo më profeti i Zotit. S'ka mashtruar as përpara profecisë as mbrapa. Do thosh ti po para se të ishe musliman, normal që njerëzit mashtrojnë. Po them tani në Islam, të riqu, kujdesu. Bëu musliman ashtu siç kërkon Islami. Do ta bëj mbar Zoti mos u gënje. Se pa i çik gënjeshtë nuk ecën para, pa i çik mashtrim nuk eci. Do të jo, jo. Duke i lënë këto do të ecësh në dynjë në ahiret. Do të bekoj madh i Zot në dynjë dhe atje ku do shkojmë. Largoju këtyre gjërave. Tha më thej që kur të thash çfarë ju urdhëron, më thej që për të fal namazin, po para kësaj për të besuar Zotin një dhe një vetëm. Për të fal namazin, për të marrë lidhje farevisnore, për të pas moral dhe për të sjellë mirë me njerëzit dhe për të qenë fisnik, tha, kjo është feja vërtet. Ato që ishin prezentu Herakliu i madh, tha, kjo është e vërteta. Tham, qofë se të gjitha këto që mi that janë sakta ashtu si shpu përgjigje, me mu dhënë në jërë shansi, vetëm se s'kam që atë bëj këtu, se me marrë vesh që unë bëhë musiman në vrasin dhe më rëdzojnë nga posti. Po me pas mundësi me taku, e kam ditë që do dali profeti fundi, se kam ditë që do dali nga Arabët dhe nga ju. Kanë menus nga Beni Israiles që dolën shumica, ose kanë shpresu nga Roma me që ishte pushteti madhë. Zoti gjithësisë e solli aty ku vlerësoi vetëm deveja dhe ishin fise, dhe ngreti qytetërimin më të madhë që pa historia botërore, që quhet Mender dhe me fisnikëri Islam. E solli aty ku u vrisin njerëzit për i deve, u derte gjaku i shindra vetve, pas një lloj civilizimi, pas një lloj kulture, pas një lloj filozofie, pas një lloj shkence, e solli aty një person që s'dite shkrim dhe këndim, që ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, për të tregu që është i Zotit gjithësisë dhe jo i njerëzit. Dhe nga aty ngreti qytetërimin e madh, të pastër shkencor, burim të pastër shpirtëror, fisnik, i mençur, vizionar sistemi islam, i cili i dha leksion botës për vite e për shekuj tëra. Tham qofë se do më jepte shansi. E Ebu Sufjani ishte akoma armik. Tham qofë se do më jepte shansi ta takoja këtë person. E pa Ebu Sufjani kështu, tha do t'ja laja këmbët atij. Muhammed Mustafas, njeriu mençur, a? Ai ishte në Mekë, ishte në Medinë, kishte afër. Nuk u bë akoma, mbrapa u bë musliman Ebu Sufjani. Musliman i mirë. Po deri në këtë kohë ishte. Ky ishte me kilometra larg, kush sa kanë, pse thojnë? Thojnë Islami është feja të diturve. Islami ka i betejt madhe me ignorancë. Aliu radiallahu anhu thot, kam për borxh dhe gjej durim të madhë, ti ndryshoj 1000 djetarë dhe ti bëj musliman, nuk mundem do të ta bëj një ignorantë. Kësi ishte asë musliman, menquria, dituria që kishtë e do një konkluzioni që profeti Muhammed a.s. është profet. Dhe i e latë kulturën e madhe islami që shuhet.